أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tudruar lazer Allahun Celle Şan'ın farnırayım, pretindiyim ve fale kapayım. Ata që Allahu Gjellëshanu e mëshiron me udhëzim, nuk ka kush e largon nga rahmeti ti, dhe ata që Allahu Gjellëshanu e kaplon me dënimin e ti duke larguan nga udhëzimi ti që në dunja, nuk ka kush e shten të rahmeti Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka hyni që meriton të adhurohet me të drejt përpos Allahu Subhanahu wa Ta'ala, i cili është një dhe pa ortak dhe pa rival, dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka dhe më thonë pejgamber pas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, apo dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob i dërguar i Allahu Gjellëshanu, me të cilin Allahu Gjellëshanu e vullosi vargun e pejgamberisë, salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet e të pastra dhe ndershme, mbi shokët e tij fisnikë dhe sinqertë, dhe mbi gjithë besimtarët që sinqerisht ecin hapat e tyre deri në kiametin. Na jemi me dersin e radhës nga mësimet mbi temën hyrje në mësimet e besimit islam. Sikur se e dini, pas para një kohë, do më thonë, para se të bëjmë këtë pauzë të udhëtimit, filluam të japim disa mësime si hyrje, para se të fillojmë të bëjmë sharimet mbi besimin islam, mbi akiden islam. Dhe në këtë drejtim janë edhe këto mësime. Të flasim mësime hyrëse mbi landën e akides islame. Dhe në të kaluarën kemi folur për fillimin e shpalljes dhe nevoja e njerëzimit për shpallje dhe udhëzim, sepse vetëm kjo rrugë është rruga e drejt, e sakt dhe vërtet që i mundëson njeriut të njefë Allahun Gjellëshanu ashtu si kurse duhet. Tani do të flasim për një temë gjithashtu që është veçori e besimit e ehli sunetit, apo thandryshe mesataria e ehli sunetit në kapitujt e besimit islam. Është më rëndësi për t'i ditur të gjera, për t'a kuptuar se cili njeri rëndësin e të qenurit i thtar i ehli sunetit, dhe për të kuptuar pastaj kush është larguar nga kjo rrugë dhe kush ka devijuar nga rruga e ehli sunetit, qoftë me liberalizëm do të tolerancë të skajshme, apo me ekstremizëm, se dy janë qoshe, ehli sunetit është mes. Dhe sot muslimat e kanë shumë vështirë të gjenë këtë mesin, për shumë shkaqe dhe arsye. Edhe ai që është mes, sot akuzohet prej jo muslimanve se është radikal, apo ekstremist, nëse ai mundohet ti përmbahet rregullat të Islamit dhe ti zbaton ato ashtu sikur se kërkon prej ti Allahu Gjellëshanu dhe e mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kjo asesi nuk mund ta mohon faktin se tek muslimanët, ashtu sikur se të gjitha fet, ka ekstremista, njerëz që shkojnë në skajin ekstrem të kuptimit të fes, ashtu sikur se ka të shumë që shkojnë në krahun liberal ekstremin tjetër, do më thonë që i shkelin apo i ka përcejnë të gjitha kufit dhe normat që ka caktuar Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Andaj kymësim dhe të nëndimon të kuptojnë rëndësin e të qenur të ehli sunet,
dhe rëndësin e qenurit mesatar. Pra umeti islam është umeti mesatar mes umetive tjerë, generalisht. Islami është mesatar mes krishterëve dhe shifutve. Për shembull, krishterët i ke të dhënur pas ahiretit dhe e praktisin dynja, s'paku si pas fest të tëre. E shifutët i ki të dhënur pas dynjas dhe e harojnë krejtësisht ahiretit. E islami në mëson neve mes, që të punojmë në dynja aqë sa kena me mbet në dynja, dhe të punojmë për ahiret aqë sa kena me mbet në ahiret. Dhe, mëse lenë dynja pas shpine, po mëse hara dhe vendbanimin tënë të përhershëm. Si kështë dhe dhe Allah në kanë, vab të gjithi ma ataka Allahu darën ahiret, me aqë të hepë Allahu gjellëshanu synoje ahiretit. Mirë për çka? Wala tensa nasibaka min ad-dunya, por mos haro hisën tënde në dynjë. Ashtu sikur se Islami është mes feve tjera, edhe ehli suneti është mes fraksioneve të ndryshme që kanë lindur gjatë historisë islame. Fjala në gjuhën arabe al-wasat apo mesatari do më thonë të zgjedhun, do më thonë të drejt, do më thonë të matur. Këto kuptime i ka fjala al-wasat, në të cilën aludon ajeti kuranor ku Allahu Gjellëshanu thot, wa kedhalike gjaalnakum ummeten wasata, dhe kështu na ju e kemi bërë umet mesata, dhe ma umet të zgjedhur, umet të drejt, umet të matur. Gjitha këto kuptime i ngërthen vetë vete kjo fjala al-wasat apo mesatari. Të gjithë ata që e pasojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mundohen të ndjekin hapat e tij dhe hapat e shokëve të tij dhe hapat e imamëve, ulemave të dalluar që ka dëshmuar ummeti se ata janë llamba që neve na ndriçojnë rrugën në udhimin tonë drejt Allahu xhallashanu, ai ka me qenë mesatar në kuptimin e fesë dhe në zbatimin e tij. Por kjo gjë pretendohet për të gjithëve. Andë edhe fraksionet e ndryshme që e ndarguan nga rruga e mesme, ata pretendojnë se janë hak, dhe pretendojnë se janë mesatar. Mire po, kur të japim këto sqarime, atëherë e kuptojmë se u bidhiddihi të të bejtjenim e shjau, a dhiddu bidhiddi, se me të kundërtën e kuptojnë të kundërtën. Nëse nuk janë dy skajet, se e kuptojnë se ku është mesi. Andë duke i sharuan në dy skajet në sferat e besimit, do të kuptojmë se ku është mesi e hrisonetit. Dhe nga mungesa e kulturës islame dhe mungesa e informatave mbi fen, apo i lezimit të literaturës të mjaftuash me mbi fen, si dhe mos, mbi fushët e besimit, shumë njerëzit sot nuk e kuptojnë shëndosh mesatarin islame. Dhe her diku shkon djath duke mendu se është në mes, e citi shkon në majt duke mendu se është në mes, rallë kush mbetet me të vërtet në mes. Andaj, se cili që mundohet sinqerisht dhe seriosisht të pason rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke e njoftur besimin e shëndosh dhe të vërtet, atëherë ka me mbet në mesin dhe ka me u distancu dhe diferencu për asaj që në ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka me ndodhë për qarën në umetin islam në grupe dhe fraksione, por një grup i shpëtuar dhe tjetë ai që e pason sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe xhamatin e muslimanëve. Apo ai që ec ulës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij, pra kjo është grup i shpëtuar dhe i ndihmuar nga Allahu subhanahu wa taala dhe ka më mbet nga dhimbtar derisa vjen dita e kiametit. Cilat janë sferat ku del në shesh mesatarja islame? E para, ehli suneti janë mesatar në kapitullin e emrave të bukur dhe cilësive të plota të Allahu Gjellëshan. Kjo është një temë e besimit islam. Se kur flasim për Allahu Gjellëshanu, automatikisht dhe të flasim për emrat e Allahut dhe cilësit e tija. Se Allahu Gjellëshanu posedon emrat të bukur dhe cilësit e plota. Se nuk mund paramendohet Allahu Gjellëshanu i gjithë fuqishmi, i gjithë dhishmi, kryusi që e dhe tokës mos posedon emrat dhe cilësit. Që në përmes tyre manifeston fuqinë e ti, manifeston dijen e ti,
manifeston krijimin e ti, manifeston dhuntit e tia, manifeston mëshirën e ti. Në këtë qështje, gjatë historisë islame kemi dy skaje, kemi një grupacion që është larguar nga ehli sunetit që ja ka mohuar Allahut emrat dhe cilësitë e bukur. Ja ka mohuar Allahut, ka thënë se Allahut nuk ka emrat e bukur e asë cilësitë e plota. Nuk ka mundësi që Allahu gjithashtu t'i pozicionon këto sepse, sipas filozofisë së tyre, kjo do të nënkuptonte se ka pjesë, se Zoti i përbohet për pjesëve, e Zoti është e pamundshëm të përbohet për pjesëve, andaj nuk ka mundësi t'i emërtojmë Allahut të emra, apo t'i japim këto cilësi. Edhe pse Allahu në Kur'an ka thënë, "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha", se Allahu ka emrat e bukur, atë Allahun lutne me këto emra. Apo ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi 99 ismen, 100 illa wahida", se Allahu ka 99 emra, 100 përpos një. E tash ku i lëmë këto argumente? Nuk mund t'i mohojmë, mirë po ja, ata i kanë lënë Kur'anin dhe hadithin dhe kanë fillu me logjikën e vetë t'i kuptojnë këto gjëra. Dhe kanë fillu në basë logjikës e tyre t'ja mohojnë Allahu xhaleshanu emra dhe cilësitë e tij. Këta do më thonë një pjesë që quen e gjëhmije apo mu'tezilet e kështu më rarë. Në disa fraksione që kanë ekzistuar në kaluarën në historinë islame. Në anën tjetër, kemi skajën tjetër njerës që kur kanë folur, kur i kanë lezuar apo mësuar emra dhe cilësitë Allahut, i kanë keq shkuptuar sa që kanë filluar të bëjnë përgjajsim mes emrave dhe cilësive të Allahut dhe emrave dhe cilësive të krijesave. E këtyreve i kanë thonë el mushef bihe, për njajsues. E pa dyshim që kjo është kufër. Ti me mendu se emrat e bukur të Allah dhe cilësit e tia e u përngjajnë emrave dhe cilësive të krijesave, kjo është kufër. Pse? Se e ke ullë Allahun gjëllëshanë në nivellën e krijesave. Apo i ke ngritë krijesat në nivellën Allah të cilë qoftë, në dy variantat kjo është dalje prej fesë. Se asë njerë nuk mund tjenë banabartë krijusi me krijesat. Asë në realitet, asë në emra dhe asë në cilësi. Andaj, Allahu subhanu wa ta'ala e ka dhonë shalimin për këtë gjë dhe ka të rëguar me satarin, ka dhonë lejë se kemith li i shej, wa huwa as-sami'u al-basir. Si Allahu nuk është asë gjë, për ai dëgjon dhe shikon. Do të ka mohuar generalisht për gjësimin e Allahut me krijesat dhe ka konfirmuar parcialisht, pjesë, cilësit Allahut. Ajo është ndëgjimi dhe shikimi. Andaj, në gjeneralisht temi se asgjë nuk i përket, nuk i takon, nuk i përngjan Allahut subhanahu wa ta'ala. Asgjë nuk mund tjetë e barabart në përgjajsin me Allahut xhaleshanu. Mirë po kjo s'do me thonë që na t'i konfirmojmë Allahut emrat e bukur dhe cilësitë e tjetë plotën që ka të reguar Allahut xhaleshanu në Kur'an. Ehli sunet janë mes. I konfirmojnë emrat Allahut të bukur dhe cilësitë e tij të plota. Dhe çka, nuk i përngjajsojnë këto gjëra me krijesat e tija. Por thënë çka, Allahu ndëgjon, por jo si ndëgjimi i krijesave. Pse? Se krijesa për me ndëgju ka nevojë për vesh. Ka nevojë për sistem të ndëgjimit. Allahu xhaleshan nuk ka nevojë për vesh. Andaj kur themi se Allahu ndëgjon, kjo nuk do të thonë se Allahu ka vesh. Nuk guxojmë ta nënkuptojmë këtë. Se flasim për krijuesin ton. Andaj Allahu shef, po s'ka nevojë për sy që të shef. S'ka nevojë për shisë për të pa, s'ka nevojë për dritë për të pa. Sepse në tërë ti nuk mund të shohësh. Allahu xhaleshanu shef edhe në tërë edhe në dritë, andaj nuk është shikimi Allahut nuk i përngjan as pak shikimit të krijesave. Dhe pra kjo është mesi, i pohojmë Allahut, i konfirmojmë Allahut emrat dhe cilësitë e tij. Por ja mohojmë çka për gjësimin me cilësit dhe emët e krijesave. Allahu ka jetë, është hajjul kajum, është ai që është i gjallë dhe mikqyrës. Por jetë Allahu nuk është jetë e krijesave, që ka fillim dhe mbarim, se Allah është i pari, pa fillim, dhe është i fundit, pa mbarim. Kuptoni? Andaj, kjo e spikat, apo e nxjerr shesh me satarin e hlisonetit, dhe me ketë, elhamdulillah, umeti është mbrojtë. E ka mallnu Allahun si e meriton, i ka pranuar të gjitha faktet kuranore dhe të hadithit për nga meri së Allahu azem, dhe nuk e ka përngjasuar Allahun me krijesat e tij, nuk ka rënë në devijimin tjetër.
I ka madhru tekstet dhe ka madhru Allahun subhanahu wa taala dhe i ka përshkuar emrave të cilësi ashtu sikur se meriton madhnia Allahut subhanahu wa taala. Sfera tjetër ku del që është mesatarija e ehli sunetit të veprat e njerëzit. Mes kaderive dhe gjebrive. Tash dilema, njeriu këto vepre që i ban, aja obligon Allahu për dhuni, aja detyron Allahu t'i ban pa dëshirën e ti, apo i vet i krijon dhe i ban pa dëshirën Allahu. Gjebrit thojnë se njeriu nuk ka vullnet dhe dëshirë. Njeriu nuk ka zgjedhje. Por Allahu Gjellëshan në mënyrë të detyrushme, në mënyrë të përdhunshme, ja obligon t'i bën këto vepra që i bën. Do njëri s'ka zgjedhje. Çka do të ndodh? Allahu ta ka imponu ta bësh. Ti s'ke vullnet dhe dëshirë. Andaj kjo është algebrie. Do që je i pa përcaktuar të bësh kështu, s'ka mundësi të ndryshosh apo zgjedhësh asgjë. Dhe në krahas tyve përballë tyve kemi al-kaderie. Ata që e mohojnë caktimin e Allahut dhe thonë se njeriu vet i përcakton gjërat dhe vet i krijon ato. Dhe këtu Allahu nuk mund të përzihet. Dhe dëshira e Allahut nuk mund të ndikon. Diska e shkoni? Një, Allahu nuk jep leje ty, nuk jep të drejtë të zgjedhësh, këtu ti nuk jep Allahut të drejtë me ndërhyrjen të ti. E Hristit është mes. Mes kësaj dhe kësaj. Ehli suneti, kur flasin për veprat e njeriu, ata thojnë se njeriu ka lirin e zgjedhjes dhe e ka vullnetin e lirë për të zgjedhë të mirën apo të keqen, hejrin apo sherrin, imanin apo kufrin, sunetin apo bidatin, ibadetin apo gjunain, të vet e zgjedhë. Për shembull, që tash para se me thirrë ezani i akshamit, dikush është njës ka ardhë gjamin, dikush është njës ka shkun kafe, as këtë pajt, as dyti se ka detyru Allahu Gjeleshanu me ardhë gjamin apo me shkun kafe. Ti vet e ke vendos. Ti vet e ke vendos. Ti vet e ke zgjedh. Edhe pse kretë kjo zgjedhje dhe vullnet, është nën kufit, ose mbrenda kufive dhe kornizave të dëshirës së Allahut absolute. Se është fakt. Se njeriu nuk mund të kundështon dëshirën Allahut, por Allahu Gjellëshanu ka dëshiruar që njerëzit kenë liri të caktuar. Dhe ata të mund të zgjidhin atë që kanë për të bërë. Dhe sikur se ju kujtohet, disa herë kemi sharuar të puna e kaderit dhe veprave, është dhe më thonë një rumbullak i madhë, që nënkupton kufit e mëdha të Allahu Gjellëshanu në caktimin e veprave, dhe ti e një pikë. Nat rumbullakun e madh, nat qarkun e madh, ti si pik ki të drejtë dhe lëvizish gjatas, majtas, para, mbrapa, poshtë, lartë, kur kush nuk të ndarë, as nuk ndërhyn Allahu Gjellëshan. Për s'mund dalish nga këtë kufit e mdhaja, për shemot s'mundet të dalish nga lindja dhe vdekja, se këtë janë përcaktimet të përdhunshme për ty, kufiri i fillimit jetës dhe kufiri i mbarimit jetës tonë. Të së mundë është me thonë, une kur du lindi, kur du vdes. Dëshirë e të kështë e kufizume, se këta në kufit. Ti nuk mund të caktosh, du me qenë mashkull, du me qenë femër. Këto nuk është e drejta jote, kjo është përcaktimi Allah. Por, do me qenë musliman, apo jo musliman. Do me qenë i devotshëm, apo mëkatar. Do me qenë i mirë, apo i keq. Do me qenë i dobishëm, apo i damshëm. Ti vetë e zgjedh. Edhe këtu Allah nuk ta imponon. Andë shikoni, mesatarija e hrisurim këtë qështje. Dëshira Allahot ndikon në suazët e gjera dhe nuk ndërhyn në gjerat e imta që ti kemi vendosë për armërin tane. Kemi qenë i sukseshëm apo i pasukseshëm. Kemi mësu apo s'kemi mësu. Nuk ndërhyn Allah. Nuk pengon Allah me qenë i sukseshëm. Ashtu si kurse, dhe më dhënë, nuk shtyn pa e meritu ti. Pa e lyp të ndimën Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe këtu nuk është kaderi që dhejmë përshemë nga vetë i kryojmë veprat, vetë ne i përcaktojmë veprat, vetë e përcaktojmë adhurinë tonë, jo. Pse ehlisurit e dinë sepse asë një vepër nuk mundet me ndodhë pa dijen Allahut.
Asnjë vepër nuk mund mendohet pa dëshirën absolute të Allahut. Asnjë vepër nuk mund mendohet pa e regjistruar Allahut. Dhe asnjë vepër nuk mund ta bësh ti pa e krijuar Allahut, se Allahu është krijues, nuk je ti krijues. Edhe me këtë je në mesin e ehli sunetit me të cilën mbrohesh nga devijimet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ta kuptuar kaderin, për të kuptuar se ti që je i keq, a ka qenë caktimi Allahut me që je i keq apo ti vetë ke zgjedhur me që je i keq. Dhe ai që është i mirë, ai ke botin një hap drejt Allahut që Allahu ti ban vetë hapa drejt teje. Ai ke lyp ti ndihmën Allahut që Allahu ta ka dhënë udhëzimin, ti ke bosë sebepin. Allahu ta ka qenë pastaj udhëzimin dhe të ka ndihmuar dhe të ka dhënë rahmetin. Ama ti e mundu. Se cili që udhëzohet, udhëzohet me sebep. Do më thonë, ai e zgjon vëmendjen e ti drejt një gjëre që intereson. Pa marë pra si shkakun kryesor, mirë për ti kur fillon të interesosh për fe, nuk rin vetëm fazën e interesimit për fe, por fillon të shka, shkon në ders, merë libër, merë kaset, dhe më kjo vepër, është ajo hapi jot, është kontributi jot, është mundi jot, që si rezultat i kësaj pasaj vjen rahmeti Allah dhe uzimi për ti. Andaj, nuk uzot dhe në dhe shpe, hiq pa lëviz, për të bën hapin, që të vjen pasaj rahmeti Allah dhe uzimi i ti. Andaj, ne kemi vërejt njëtë se ajë njëri që ledzon, studion, hulumton, merë pjesën për derset, të ajë dija është me mave dhe automatikisht dhe vëshmëria dhe adhurimit janë më të mëja. Për dalim për ati që nuk eshton dijen e vetë, asë nuk eshton besimin e vetë me adhurime. Dhe mund, si të punësh për hajrë, qëtohet hajri. Si të punësh për shërë, qëtohet shërë. Dhe mund, ti je sebepi i shpërblimit apo sebepi i ndëshkimit, kur e zgjedh djathën apo e zgjedh të majtën. Dhe me këtë punë ne kuptojmë shumë gjëra. E para, e eliminojmë pasivitetin. E dyta, se para kësaj, do të nuk jemi fatalist, ashtu sikur se janë munduar disëherë orientalistët të akuzojnë umetin islam se ata janë fatalist. Do me thonë, i nështronë fatit. Dhe ata nuk veprojnë, thejnë për shumë, kemi një kolonizator për mikokën tonë, për paska qenë caktimi Allahut, nas mundemi të luftojmë kundër caktimit Allahut, kina me i duru këta për mikokën tonë. Ka pas qasë dhe momente në historinë islame që kështu kanë menur disa musliman. Sidomos, disa prej atyre që kanë qenë në ndikim, apo kanë qenë të indoktrinuar me besime sufistike, me besime dhe mund të tarikateve, ata kështu i kanë kuptuar, e kanë keq kuptuar kaderin. Dhe kemi sharuar në për kaderin disa herë, e sidomos nështë e kujtojt e fjala të omerit në ferru min kaderi la, ila kaderi la, ikim nga kaderi Allahot për shkum kaderin Allahot, se fundi fundit, së mund është i me ikri kaderit Allahot. Mirë po, nëse ka më një vend së mundje, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse jem rena mos dil, nëse si jem rena mos hin. Pse? Tashti kime thonë, jo, punë e madhe, nëse ka shkytë Allahu mos mujt, unë e kam mos mua dhe mos me kam rena. Jo, ti dush me bëse sebepin. Dush me bëse sebepin, se kjo është mësim për Allahu xhaleshanu, dhe mësim nga natyra shëndosh që ti mos u fut aty ku ka të lashe, ku ka probleme. Edhe, pra, kjo e tregon edhe një vlerë të madhe që ka Islami dhe ehli sunetit në veçanti, se feja është përputhje me mendjen e shëndosh. Zërë që mendje njëri të ka me mbet e pa prekur, e pa ndryshuar, e pa devijuar, ka mu përputhje me Kur'an dhe me sunet. Se çdo njëri i menqur, me mendjen e shëndosh, nuk futet ku ka telashe, ku ka vështirësi. Ashtu si kurse, ja kështë dhonë atë porosin e plaku atë i djallit për një lirë, e i ka thonë mos hinë nujtë të trubull. Kjo është porosi e menqme, urëci. Mos hin nujtë të trubull, pse? Se kur të hish ti nujtë të trubull, nuk e din se a mundesh me shpëtu. Po çka thot dikush për punën e madhe, nëse është taktimi i Allahut, me shpëtu ka me shpëtu, nëse nuk është, s'ka me shpëtu. Jo, se uji i trubullt përmban vetvete, përmban në vete surpriza, befasira. Ti nuk e din çfarë rrojnë ka, nuk e din çfarë drujnë ka mbrenda, nuk e din çfarë gurr ka punë me veti. Andaj ato mund me të befasuar edhe ti me qenë shumë më i dob se sa domthon domën që mund me ta shkaktu uji i trubull, në lumi i trubull. Andë kjo është mendje e shëndosh që është përputhe me atë që ka thonë në firru min kader illa, ila kader illa, uji i trubull mos hen, lene që cot, pastaj e ka përcen. Edhe këpune e problemeve të lasheve, vendeve të këqia, vendeve që kanë do më thonë, që bëjnë që linë për të dhe sheri, mos u rasë në to, se si të rasësh edhe ti kimu li, apo kimu për li me atë që ndonë në atë verë.
Me dhe kjo shumë rëndësi me kuptu këtë gjë, sepse duke kuptu kaderin e shëndosh, ne e kuptojmë pozitën tonë në jetë, e kuptojmë raportin tonë me fenë, pastaj e kuptojmë rolin tonë që kemi në dynjë. A duhet të punojmë dhe të kontribuojmë, apo duhet të izolohemi dhe të vetmohemi, sepse ka pas një historinë islame raste dhe momente, kur umeti islam në vend se të reziston, në vend se të përparon, në vend se të ecë përpara, të shkojnë progres, e të lufton, ata janë stagnuar, janë izoluar, janë mbyllur, edhe normalisht se kanë pësuar dhe kanë humbë. Meselja e tretë, meselja e helisonetit mes premtimeve dhe krestimeve të Allahut. Mes atyre që mbështeten premtimet dhe atyre që mbështeten krestimet. Dhe më thonë dyqe mes murgjive dhe havariqve. Edhe kjo është meselja shumë rëndësi që sot, në këtë shekull të fundit, shekull e 15, janë përzi këto gjëra. Janë trubullu këto gjëra. Shumica dërmuese muslimanve, ose janë murgji, ose kanë shku një pjesë e tyre në tek havariq. Rall mund është me gjithë diken që është ehli sunne vë gjema në mesatarin që në kanë suar neve pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem dhe në kanë suar imamt pas pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. Edhe në këtë meselen e premtimeve dhe krestimeve të Allahu Gjellëshanu, një grup, një kategorie njerëzve thënë se të gjithë mëkatarë që vdesin në gjunahë, ata janë kufarë, janë qafira dhe kanë në përfundu në gjenem për gjithmonë. Atyre nuk u falen gjunat dhe, do më thonë, nuk më shiron nga Allahu Subhanahu wa Taala, pa marë parasysh se edhe nëse janë të gjunat nën shirkun dhe kufrin. Dhe kush bën gjunat më dhaja, edhe nëse janë kufr dhe shirk dhe vdes në to, ka me shku të Allahu si qafir dhe ka me u denuar për jetë të Allahu dhe ka me qëndru në gjenem. Dhe kjo është qëndrimi i havariqve, të cilët, do më thonë, e kanë këtë qëndrim dhe i muhtezilve të cilët pastaj e kanë një ndarje me havarisht, ata thëjnë në dynja nuk e thejnë asë qafir, asë, dhe më thonë, mu'min, por të Allahu janë gjehenem për gjithmonë. Dhe në nënë tjetëri ki murgjit, të cilët thëjnë se imani është besim dhe bindje, dhe shprehe me gojë, veprat nuk kanë lidhje me imani. Edhe një njeri që bën gjuna dhe i thotë vetës besimtar, dhe aje që nuk bën gjuna e në barabartë, nuk ka dallim të Allahu mes ti dhe këtij se imanit e ata as nuk shtohet, as nuk paksohet. Është një tërësi. Edhe këtu, ky mendim është i padrejtë, sepse s'mund me qenë të barabartë. S'mund me qenë të barabartë ata që falen ditën dhe natën, me ata që s'falen hiç. S'mund me qenë të barabartë ata që avin sadaka ka ditën dhe natën, me ata që s'japin hiç. S'mund me qenë të barabartë ata që përmendin Allahun vazhdimisht, me ata që s'e përmendin as pak. E tek këta janë të barabartë. Do të shkojë tjetër, se imani është në zemër. Veprat nuk janë pjesë e imanit. Te havarisht, veprat janë pjesë përbërëse e imanit, nëse e lën një pjesë të imanit, këtë imani jotë u ka prish. E në mes të tymë është ehlisun në vërgjema, ehlisuneti, që thënë se imani është besim me zemër, shpreje me gojë dhe vepra me gjymtyrë. Por, disa vepra janë pjesë përbërëse e imanit, e disa vepra janë pjesë plotësuese e imanit. Andaj, nëse një njeri rrenë, apo bën zina, apo vjerë, ka bu gjunat më loja, mi po me ketë, se ka shem imanin të rësisht. Me këto vepër, nëse shkon të Allahu, nuk medet për gjithmonë gjehenem. Nuk e merë titullin qafir, por e merë titullin fasik, i gjunat qafir. Nëmë andaj të ehlisuri ka mu'min, besimtar, ka fasik, gjunat qafir, edhe ka kafir, jo besimtar. Atë, havarisht, s'ka, ja mu'min, ja kafir. Të murgjit, qafir s'ka, këtë mu'minunja. E rësuneti ka mesin, se ka mu'min, ka fasik, edhe ka kafir. Edhe me këtë ti e regulon punën e umet islam. Edhe na imi dëshmitar, se kemi rastet e shumë të kur takomi me musliman, me besimtar, që e kanë iman në zemër për bëjnë gjunahën. Dhe kur ti i këshilon në emën të Allahot për gabimi që ata e kanë bo dhe gjunahë që kanë bo, aty me urredhin lot nga friga për Allahut. Si mund është t'i fysh t'i qafir? Edhe nëse ka bu gjunat, më dhoja. Êshtë e pa mund shme t'i redhin lot ati nëse ajs ka iman në zemër në ti. Por norma ishte imanit t'i është i dopt. Andra e metet në suazën e imanit, po ka bu gjunat i cile e rrëdhën epitetin fasit. Mirë pas ka ardhë të bëhat qafir. Dhe mu për këtë shkak, që përshë të thëjnë njëse ulema, gjdo e re kur në umet në islam,
është paraqit një fraksion me shumicë, me automatizëm ka lindë edhe fraksioni i kundërt me te. Andaj për shkak se në umetin islam kohën e fundit ka fillu të përhapet me të madhe irxhaja, ka fillu të përhapet me të madhe edhe fikri ose mendimi i havarijshve apo i tekfirit pa kur i par regulli dhe discipline. Se këto shkojnë barës njëna me tjetër. Nëse shtohet kjo, shtohet edhe kjo. Andaj është obligim i ulemave dhe obligim i hoxhallarve që vazhdimisht që asqarojnë muslimanve qëndrimin e hlisurin të mesele. Dhe t'ja bëjnë sqarimin e hol dhe detar të mesele të kfirit dhe mesele e imanit, që mos lejon gjematin devion nga rrugë e hlisurinit me lloj-lloj pretekstesh dhe arsmitimesh. Është fakt se në kohën kur paksohen veprat dhe ibadetet dhe kur paksohen zbatimi i shëriatit të Allahut, atëherë për shkak të irxhas dhe mendimit gabum se mjafton ti me zemër me qenë besimtar, pa marrë parasysh çfarë vepre duke bërë, atëherë me automatizëm del pala tjetër e cila nga zemër ngushësia dhe mendje ngushësia dhe nga shkaku i shpejtimit dhe nxitimit dhe nga shkaku i paaftësisë për ta perceptuar, për ta kuptuar fenë si duhet dhe për të bërë grumbullimin argumente ku ka kërcësime dhe ku ka premtime, ai del edhe e përhap mendimin e havarijshve apo mendimin e tekfirit pa kur një farë kontrole, disipline dhe rregulli. Së fundja në kohën bashkore, do të na ballafaqohemi umeti islam ballafaqohet me këto probleme dhe normalisht se ulemat kanë reaguar dhe kanë ndërhyrë dhe kanë dhënë një rregull shumë të rëndësishëm. Se puna e tekfirit është punë e ndërlikuar dhe është punë e imp, nuk i takon asnjënit pe xhamatit të muslimanëve. E as pe hoxhallarëve fillestar. Kjo punë u kthehet ulemave të mëdhej, të dalluar me dijen e tyre, me devotshmërinë e tyre dhe sinqeritetin e tyre. E jo ta merr kujtimi se cili që ka bërë 2 vjet në fe dhe ka lexuar shumë pak prej fes, atë që ka mund që ka pas mundi ta lexon e të jep vetes të drejtë, të jep etiketime se kush është qafir dhe kush nuk është qafir. Kush është bidaçi dhe kush nuk është bidaçi, sepse kjo nuk është e drejtë e tij. Dhe nëse dikush e merr përsipër këtë punë dhe mirret me këtë punë, ai e ka futur vetveten në një meydan, në një fushë që sosh i Zoti më i dal kashë. Fundi fundit ka me dhonë logaritë të Allahu Gjellëshanë për se cilin që i ka thonë qafir, apo dhe më thonë i ka thonë bidaqi, nëse ajs ka qenë i thirun, a as i aft, a as meritor me buket punë. E dini shumë mirë hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që kush i thotë vllahut vetë qafir, a e ka njërën për dyja, ose bëhet vetë qafir, nëse e meriton, i mbetet ati, nëse jo i kthehet këti si qafir, andaj ulemat kanë thonë, shumice ulemat e hizit kanë thonë që me gabuën, me gabuë në emërtimin e dukit besimtar, është me dashu të nese me gabuë në emërtimin e dukit qafir. Pse? Se na kemi ardhë me ishti njëzit fej, jo me njëzit për fejse. Na kemi ardhë me publiku fejnë, jo me paksu fejnë. Normalisht kjo dhe me thonë që na me ishkejt ku fejt e fejse, po kjo dhe të thë që ti me pas më shqin dhe njerëzve, edhe pas dhe më shurin dhe njerëzve, edhe të tentojsh që vazhdimisht të eliminojsh më dyshet dilemat nga koka njerëzve dhe të mbjellësh në zemrat e tyre dhe me tyre imanin e pastër i cili reflektohet në vepra. Se imani është sikur se e bërthama, e cila futet thellë në tokë dhe pastaj dalin për kësaj bërthame bima. Dhe pra asaj bime do trumbi i bimës dhe pra asaj bime del bereqeti. Ashtu edhe imani i shëndosh dhe i vërtet kur futet në zemrën e besimtarit e bën trungun e vet dhe pastaj jep frytet e veta, sikur se ka thënë Allahu në Kur'an: ضرب الله مثلا كلمة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها شيء بلي فيارة سمير إفيارة لا إله إلا الله محمد رسول الله أشكو شيء بلي إبيم سمير أتلا ران إكا فيل نطوك ودك إكا لارد نشيل يب بيت نسو ممن ونجدو شاست عند إيماني شندوش أش مكشتو إكا ران نزمر إكا ترنقو نبت dhe i ka frytet e veta, por kjo asnjëse nëse s'ka fryte, neve s'na jep të drejtë me thonë se kjo pemë nuk ekziston. Se kjo është mendimi i havarijshëve, nëse një pemë nuk jep fryte, më njëherë mi thonë asaj pemë se kjo pemë nuk ekziston. Kjo nuk është pemë, nuk është e saktë. Nëse pema ka rënjë, edhe ka trungë, dhe ka degë, e s'ka fryte, ajo është pemë. Nëse s'ka si vetë më pas të motë. Nëse s'ka në motë më pas parë motë. Kryesora asaj i thotë pemë, pa marë pra si ka e fryte, apo nuk jep fryte, përveç se ka degët e veta, andaj veprat, dhe këtu është ai problemi më i madh që shumica e njerëzve nuk arrin ta kuptojnë, se jo çdo vepër është pjesë përbërëse e imanit. Ka vepra
që janë pjesë për bërësit e imanit dhe ka vepra që nuk janë pjesë për bërësit e imanit, që të cjetë nëse mungoj, mungon edhe imanit, që kështë e përmene punën e gënjeshtës, punën e vjedhjes, punën e zinas, punën e alkoholit, e kështu më radhë, këtë janë vepra, edhe janë vepra të imanit, për ato nëse janë, nuk e eliminojnë, nuk e shemë interesisht imanin. Dhe nëse nuk janë, do më thonë, ata e plotësojnë imanin, nuk janë pjesë përbërëse bazore e imanit, apo përbërëse imanit e zemrës e besimtarit, dhe me ketë e hilisoneti me këtët në mes, mes havarijgjve dhe mes murgjive, të cilët, do më thonë, thënë se imanin e besimtarit se bon dam asgjë, dhe atyreve që thënë se një gjuna me bon, shembet dhe shkatrohet imani i ati. Meselja 4, Mesatëria e Hilisonit del në shesh edhe tek emërtimet që pak e përmendëm më herët, tek emërtimet fetare, të emërt e imanit dhe fes, mes havarijve, mutezilive dhe murgjive dhe gjehmive. Dhe mund emërtimet se kush është besimtar, kush nuk është besimtar, kush është besimtar dhe kush është qafir, kush është e Hilisonit dhe kush është bilaci, kush është gjunaqar dhe kush nuk është gjunaqar, të emërtime fetare. Edhe në këtu e Hilisonit është mesatar dhe nuk shkon dhe mund dhe emërton gjithë gjunaqarat madhë me qafir, e asë zdo kanë që bën vepa të shia të gjitha kufre, kufriatet dhe shirkët i vënë, dhe thot janë besimtar, nuk e panon besimin e ti. Meselë e 5, gjithashtu që delë 6, mesatëria e Hilisonitit, tek sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është mes shiitve dhe nasibive, havarijve, kështu më rafë. Shiitët marin ehli bejtin, i lavdrojnë, e i madhrojnë, e i bëjnë në nivel, bi pejgamberit, madje në nivel të Zotit. Dhe i anatemosin gjithë sahabët tjerë, shumicën dhe mund sahabëve, i trajtojnë si kafira, si murtelja, si renegat, si njerëz të dalur nga feja. Dhe në anë tjetër ki havarisht edhe nasibit, që armisojnë Aliun dhe Ehli Bejtin, dhe gjithashtu armisojnë shumicën e sahabëve. Si kështë është puna me havarisht. Ehli Suneti është mes këtyve dhe atyve. Ehli Suneti i dojnë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe trajtojnë dhe konsiderojnë këtë pjesë të imanit. Dhe i dojnë Ehli Bejtin, familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe e konsiderojnë pjesë të imanit. I dojnë sahabët nga Ebu Bekri deri te i fundit. Dhe e dojnë familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që nga Fatimia deri te nipat e tij. Dhe nuk bëjnë dallim në dashuri mes tyre dhe i rendisin sahabët dhe Ehli Bejtin ashtu sikur se ka rendit Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj Ehli Suneti mendon se më i miri për sahabët është Ebu Bekri, pastaj është Omeri, pastaj është Uthmani, pastaj është Aliu radhiyallahu anhum ecmaîn, pastaj janë ashur mubashirin e bil xhennet, 10 përgjuzuar me xhenet, pastaj janë ata që kanë marrë pjesë në betejën e Bedrit, pastaj ata që kanë marrë pjesë në Beatul Ridwan, bestitën e Ridwanit, e pastaj sahabët me rënd. Edhe kjo është besimi Ehli Sunetit, nuk ka anim. Për shembull, është gabim dikush me urejt Aliun radiallahu anhu, apo Hasan apo Husein radiallahu anhu, pse shijat i madhdojnë ata. Nëse dikush fillon me një urejtje në zemër në vetë ndaj Aliut, Hasanit, Husejnit, Fatimes dhe Ehli Bejtit, imani i tij ka pikpyetje të madhe. Ai nuk e ka kuptuar akidën e Ehli Sunetit. Dhe e kundër të gjithashtu, nëse dikush guxon dhe fol kundër Ebu Bekrit dhe Omerit, Uthmanit, Muavijut e sahabëve të tjerë, gjithashtu edhe ai ka problem me imanin e vet. Sepse i cenon dhe i prek njerëzit më dallum, më zgjedhur, më dashur te Allahu dhe te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj me këtë ehli sunnet mes, nuk është me ata që i shajnë sahabët, e asë me ata që i shajnë ehli bejtin, por i don edhe sahabët edhe ehli bejtin dhe ecë udhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fatkeqësisht, e them me pletgoj, shiitët, rafidhit, e shfrytëzojnë injorancën e muslimanëve, që nuk i din qëndrimin e ehli sunnetit ndaj sahabëve dhe ehli bejtit dhe mundohen të fusin helmin e tyre në mesin e muslimanëve duke pretendu se ehli bejtit është bozullum. I është bozullum Aliut, Fatimes, Hasanit dhe Husenit nga Ebu Bekri Uthmani, nga Ebu Bekri Omeri Uthmani, Muaviju Jezidi e kështu me radhë. Këto janë prallat kulluara, nuk janë as pak të vërteta të gjitha tregimet që i përhapi shiitët në mesin e ehli sunnetit dhe mundohen me këtë të tregojnë se ehli bejtit është bozullum, janë tregime që transmetuese tyre janë rëndësak, janë shpifës dhe trilluas. Asnjëri pe atyreve që i transmeton ndodhit me sahabëve që kanë ndodhë dhe që mshetën në të shiitët nuk janë burra besnik dhe të sinqertë dhe të vërtet. Kjo është, do thot, analiza hulumtuese dhe studimore ka tregu këtë gjë. Pse?
se argumentet më të mëdha që tregojnë se me sahabeve, Ebu Bekrit, Omerit dhe Othmanit, dhe Ehlu Bejtit, Aliut, Fatimes, Hasanit, Husenit, dhe tjerëve nuk ka pas armisi, martesa e përzier me tyre. Andaj, në çdo brez, ka pas martesë të përzier nga bive të Aliut, dhe nipëve të vetë, me bit e Ebu Bekrit, Omerit, Othmanit, dhe nipëve të tjerët. Me pasionat e armish me zveti, si shenë martu me zveti. Edhe kjo, elhamdulillah tani që ishim na vizit, në seminari që kishim Kuvajt, vizituam një shoqat e cila mirët me ringjallën e trashëgimisë Alibejtit. Dhe ata kanë bërë këtë hulumtim nga libët e tyre. Dhe çdo kush pi imamve të Alibejtit i ka emërtu fëmijët e vet me Ebu Bekër, Omer, Othman. Ka dy herë, bilem, jo ka një herë. Për i ka pas 6-7000, ka thonë Ebu Bekër i madh, Ebu Bekër i vogël. Omer i madh, Omer i vogël. Othman i madh, Othman i vogël, nga dashuria që kanë pas ata për Ebu Bekrin, Omerin dhe Othman dhe sahabët përgjithësi. S'kan pas armisi ku se këta sot, shehidët e sotit e marrin guximin dhe të drejtën të mallkojnë Ebu Bekrin dhe Omerin. Të mallkojnë në lutjet dy kryesore e marrin guximin, të mallkojnë Ebu Bekrin dhe Omerin pa kuni far turpi, pa kuni far mare, pa kuni far frige dhe pa kuni far sekreti. Bile, atë që ka marrë guximin të therë e Omer radiallahu anhu xhami duke i falë musliman në mihrab namaz sabahut e bululu el mejusiun i ka ndërtu tyrbet madhe në Iran dhe shkojnë e bëjnë tavaf dhe e madhrojnë atë nga gzimi që aj e ka vra Omer radiallahu anhu. Edhe na imi dëshmitarë sot e shohin se që ndodhë në Irak ku do më thonë 100,000 ehli sunet janë vra nga shiitet pa kuni fartëdheti vetëm se emrat i kanë Ebu Bekër apo Omer apo Othman e kështu më ra. Kjo të regon arogancë, të regon ekstremizmi që ka sjellë. Dale nga rrugë e hisonit që ka sjellë. Andaj, duhet me ditë në akidin e hisonitit dhe dashurin tonë për Ehli Bejtin, për sahabet e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, që mos me leju dikush të na e përzin neve akiden, dhe të na e përzin neve besimin, dhe të mundohet të fut në mesin e muslimanve, dhe dhe të helme dhe mendimet gabuara të cilat mbas një kohë pas e bën në besim, i cili besim është shumë fështirë të aluatisht e kata, se u shenë vazhdimisht me dezinformata dhe normalisht të rilime shpifje dhe gënjeshta. Pra dhe këtu, dhe shesh ehli suneti, që nuk i madhëjnë ehli bejti mi bonë, si kusë dhe thëjnë shqetet për shemot, ata thëjnë se imam e tyre nga ehli bejti e din nga ibin. Ata thëjnë se imam e zhvillojnë qilin dhe kosmosin. Ata thëjnë se dëmonë ketë njerëzit jetë e tyre, ymri tyre në varat për dëshire se imamve të tyre. Dëmën, ata u japin imamve të tyre cilësi binatyrore, cilësi hynore, që normalisht mendje e shëndosh nuk pranon e mësë plasin për fenë e pasë dhe të kulluar. Kurse ehli sunetit nuk e ka këtë. E ka, do dhe se njerëzit janë njerës, imam që janë imam, po nuk janë pagavushëm, ata njerës mund me qenë devotshëm, mund me qenë pasër, për mund edhe me gavue, sepse natyre njërit është me gavu. Ata nuk e ditë fshehtën, pasi pejgamberi i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e ditë fshehtën, si ka mundësi me ditë fshehtën ato që janë pasti edhe në nivel më të vogël se ai. Edhe me këtë dëshësh mesatëria e ehli sunetit në sferën e besimit dhe akidës dhe me vërtet kemi nevojë të dimë këto gjëra për me qenë domthon besimtar të mirëfill dhe të kemi akidën e shëndosh dhe të jemi i thartë, sinqert dhe të vërtet të ehli sunna wal jamaa. Dhe për fund kalim të disa veti praktike që i ka ehli sunetit e para kapim për Kur'an dhe sunet. Dhe nuk e zëvënsoj Kur'an dhe sunetit ma azit tjetër. Nuk e zbatu ajeti kuranor, pa në hadha sirati mustekimen fët të biu, po la të të biu subër fët të farra ka bikum anë të biri. Kjo është nuk e jemi drejt, këtë rrugë pasone, mos pasone një gizat në djafas dhe majtas, el e nama ajeti 153. E dyta, insistojmë në bashkim, insistojmë në unitet, dhe insistojmë në vlazëri të vërtet. Nuk mundohen të përçajnë, po mundohen të bashkojnë për në hak. Duke zbatuar ajetin kuranor wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ka bënë të gjithë politarë në Allah dhe mos u përçajnë. Domthon për hak, politarë të Allahut për Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot Allah, wa la takunu kal ladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'atuhum bayyinat, dhe mos u bëni si ata që u përçan dhe u dalluan pasi që u erdhën fakte dhe argumente. Ata urdhnojnë të mirë dhe ndalojnë nga e keqja me aq sa kanë dije dhe mundësi. Urdhrojnë të mirë dhe ndalojnë nga e keqja me aq sa kanë dije dhe mundësi. Se dija është me rëndësi dhe mundësia është me rëndësi. Thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, men ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi.
Kush e shkon në pjesë ta ndron me dorë, po s'ka mundsi me gjumë, po s'ka mundsi me zemër, e kjo është grada më e ulët e imanit dhe Allahu në Kur'an, "Wa lakum minkum ummatan yad'una lil-khair, ya'muruna bil-ma'ruf wa yanhauna 'anil-munkar, wa ulaika humul muflihun." Të jetë për jush një pjesë umeti, një grup umeti që ka me thirrje në mirësi, ka me urdhnu ka e mirë dhe ka me ndaluar nga e keqja, e ata janë të shpëtuarit. E katërta, i japin nasihat të sinqert çdo muslimani. I japin nasihat të sinqert çdo muslimani. Nuk bëjnë dallim mes muslimanit dhe muslimanit. Mundohen që këtë musliman të shpëtojnë. Mundohen këtë muslimanve gabimet të përmirësojnë me butësi, me urtësi dhe dashuri, jo me urrëtie në çmim dhe vlef. Andaj pejgamberi ka ardhur te sahabeve te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë bayatu nabi sallallahu alaihi wasallam ala iqami sala wa ita'i zaka wa nusuh li kulli muslimin, ja kanë dhënë besën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të falë namazin, të japë zakatin dhe të këshillojë çdo musliman. Andaj muslimani duhet të këshillojë Allahun vet me atë sa ka dije dhe mundsi, duke tentuar ta përmirëson jo ta nënshmon edhe ta prish më shumë. Fundi fundit ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, besimtari për besimtarin ose sikur se tulla për tullën në fortifikat dhe ngodin. Nuk mundet ndërtohet shtëpia apo muri pa e lidh tullën me njëra tjetër, ashtu edhe nuk mundet ndërtohet umeti islam nëse musliman nuk lidhet me vetë sikur se tulla me tullën. Se kjo është vëllazëria e vërtetë islame, në cilën na thot Kur'ani dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe e fundit e pesta, thrasim në vlerat e larta morale. Sikur është vërtetësia, bamirësia, sjellja e mirë, koqëlluku i mirë e kështu me radhë, edhe luftojmë urrejt, e luftojmë mllëfin, keqbërjen, gënjeshtrën, zullumin, armiqsinë e kështu me radhë, sepse në këtë formë ne japim sebepe praktike për të afruar besimtarët dhe i eliminojmë sebepet praktike që i ndajnë dhe i përçajnë besimtarët. Pra këta janë disa pjesë të shkurtra dhe të vogla që tregojnë mesatarinë e umetit islam, dhe nëse na i kapemi këtyre gjërave dhe veprojmë sipas kësaj, me lejnë Allahu Gjeleshe kemi qenë umet mesatar, umet i ehli sunetit, që të udhëzuar në dunja dhe të mëshiruar në ahiret. Këto mësime dhe këshillime dhe këshilla dhe shërime janë bënë domethënë nga libri Al-Aqida al-Wasatia, që ka shkruar Shejhu Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, dhe komenti i Shejh Abdullah Xhibrinit hafidhahullahu ta'ala, që është gjallë për me tregu mesin e ehli sunetit, të cilën duhet të jemi dhe duhet ta pasojmë, dhe nga i cili asgjë nuk duhet të largohemi pa marrë parasysh presionet, pa marrë parasysh situatat, pa marrë parasysh rrethonat, pa marrë parasysh të gjendjen, duhet i përmbahemi kësaj me dhëmballë, të kapemi fuqimisht, se të kjo na shpëton në dynjë dhe na mëshon inshallah ta në ahiret. Na me kaq mjaftohemi për këndcim duke lutur Allahun xhaleshanu na bën umet mesatar, na bën ehli sunet të vërtet, lutim Allahun xhaleshanu na bën i thartë sunetit dhe xhamatit, të bën të mëshiruar dynjën dhe të mëshiruar ahiret. والله تعالى اعلم صلى الله على محمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام اسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام فالعدل هنا نام بين الانام لنحيا جميعا في ظل الوئام لنحيا جميعا في ظل الوئام